Policia e Kosovës e ka vlerësuar si të qetë gjendjen e sigurisë në rajonin e Ferizajt, që përfshin edhe komunat e Kaçanikut, Shtimës, Shtërpës dhe Hanit e Elezit. Ka pasur aktivitetet të shtuara të patrullimeve me veturë, kanë qenë 932 patrullime me veturat të policisë rajonit Ferizajt për dalim nga muaj vitit para prak që kanë qenë 684, apo një rritje prej 300. Rritje prej 36%. Ashpërsimi i masave dhe intensifikimi aktiviteteve hendimore dhe në teren ka rezultuar me rritje të nivelit të sigurisë në janarin e si vjedhme, krahasuar me muajin e partë të vitit të kaluar. Të gjitha të dhënat e përmuajshme të policisë rajonale të Ferizajt tregojnë për ngritje të veprimeve policore që kanë rezultuar me më shumë gjoba e me më shumë patent shofer të konfiskuar përkohësisht për shkelësit e rregullave të trafikut. Sa i përket sigurisë në komunikacion, gjithashtu e kemi një situatë më të mirë, falë angazhimit të madhë të policisë rajonale të komunikacionit rrugor, por edhe të stacionet të rendit në parandalim të aksidenteve dhe identifikimin e kundërvajtjeve të ndryshëm në komunikacion. Për muajin janar 2024 kanë qenë 124 aksidente për dallim nga viti i kaluar që i muajit janar që kanë qenë 155 apo një zbritje prej minus 7%. Aksidentet me lëndime kanë qenë 27 aksidente për dallim nga viti para prak i muajit janar që kanë qenë 69 apo minus 23%, ndërka që janë lënduar 62 persona. Ndërsa aksidentet me dëme materiale kanë qenë 97 për dallim nga viti para prak 94 apo një rritje lehtë prej 3.2%. Mirë po, në përgjithsi ka qenë një zbritje aksidenteve prej minus 7%. Nuk kanë munguar as aktivitetet e policisë. Gjatë muajit janar 2024 janë shqiptuar 6.100 gjoba kundërvojse për dallim nga viti para prak i muajit janar që kanë qenë 4.429 gjoba apo 37% rritje. Ky ka qenë një aktivitet i shtuar i policisë edhe me urdhrin operativ nga Drejtoria e Përgjithshme, shtimi i masave të sigurisë në komunikacion. Kjo ka bërë që të kemi kundërvojtje më shumë në komunikacion, ndërsa janë hequr edhe 141 patent shofer drejtuesve që kanë shkaktuar kundërvojtje më të mëdha në komunikacion. Janë këto angazhime të policisë me qëllim identifikimin e kundërvajtjeve të ndryshëm në komunikacion në parandalim të aksidenteve në komunikacion. Në rajonin e Ferizajt ka ndodhur 145 aksidente. Gjatë muajit janar 2024 mund t'i veçojmë disa nga kundërvajtjet e shkaktuara në komunikacion. Prim kundërvajtjat të kalimit shpejtësisë që janë 1553 gjoba, pastaj mos përdorimi i rripit të sigurisë 626 gjoba, përdorimi i telefonit gjatë ngosjes një kundërvojtje që mund shkaktoj aksidente në komunikacion, 464 gjoba, gjomat e erët apo vendosja e foljes ose materialit tjetër që kanë qenë 261 gjoba, drejtimi i mjetit papat në shofer ka qenë 192 gjoba, skadimi a fotit regjistrimit të automjetit kanë qenë 150 gjoba, te kalimi në vit të plot apo vend të ndaluar 53 gjoba, kyçja e pa rregull në rrugën kryesore 34 gjoba, pastaj kemi pasur mjetet pjesëmarrëse në trafik pa sinjalizim kanë qenë 5 gjoba, drejtimi automjetit në ndikimin e alkoolit ka qenë 18 gjoba, kundërvojtje këtu potencialisht që mund të shkaktojnë aksidente në komunikacion, te kalimi kolonave të automjetit 4 gjoba, mos respektimi këndësore, kemi pasur edhe 3 kundërvojtje të tilla, ndërsa të tjera 2737 në përgjithësi ka qenë numri 6100 gjoba kundërvojtje gjatë muajit janar 2024. Në krye të listës janë te kalimet e shpejtësisë. Tek veprat penale kundër pasurisë vjedhjet e rënda, por edhe grabitjet, ne kemi realizu një plan operativ sektorit analizimeve, ka punuar njerëzakonisht që nga muaj prill
në identifikimin dhe kopjen e disa personave që kanë qenë të dyshim për policinë e Ronaldit Ferizaj, dhe në mosat e fshehta, ata i ka përsjellë në vazhdimësi dhe ka arritur që në fund dhjetorit të vitit 2023 t'i arreston ata persona. Kanë qenë disa persona që dyshohet deri verifikimi i plot i dhënave që kanë marrë pjesë në disa, në dhjetra raste të vjedhjeve të rënda në rajonin e Ferizaj. Ne tashmëve që kemi të publikuar arrestimin e tyre, fund dhjetorit janë arrestuar tre persona me dhjetra raste të vjedhjeve në rajonin e Ferizaj. Kjo ka bërë që të shkatërohet ai grup që tu pamundësohet veprimtaria e tyre kriminale. Po normalisht me kapjen e personave të dyshuar që janë kyç në rastet kriminale të vjedhjeve të rëndave, u pamundësohet veprimtaria e tyre edhe personave vars. Policia Ranale Ferizajt e ka zgjeruar hetimin në këtë drejtim dhe po punon intensivisht në identifikimin edhe të personave tjerë të mundshëm rreth këtyre rasteve. Në janar janë kryer edhe veprime të tjera që kanë rezultuar me zbatim të planeve policore të hartuara nga niveli qendror e lokali policisë së Kosovës. Gjatë muajit janar të vitit 2024, në policinë rajonale të Ferizajt janë raportuar gjithsej 308 raste, për dallim nga muaji i janar i vitit paraprak, vitit 2023, që kanë qenë 390, apo kemi një zbritje të rasteve për 21%. Ndërsa, vetëm veprat penale kanë qenë 204 raste të veprat penale gjatë muajit janar 2024, për dallim nga muaj janar i vitit të kaluar, që kanë qenë 284 raste, apo minus 28% të veprave penale. Ndërsa, mund t'i veçojmë disa nga veprat më serioze që kanë ndodhur në rajon. Këtë vit, në muajin janar, nuk kemi pasur asnjë rast, për dallim nga viti 2023, që kanë qenë një rast i vrasjes, kemi një zbritje pra prej minus 100% i vije. Policia Ferizajt ka shkatruar në dhjetor disa grupe kriminale për kapjen e të cilave kishte punuar në bashkëpunim me qytetarët. Ndërkaq kemi edhe një statistikë tjetër në qendrën e mbajtjes në policinë rajonale të Ferizajt. Janë ndaluar 39 persona, prej tyre 48 orë për personat madhor edhe 24 orë për personat e migitur apo fëmijët. Policia ka arrestuar në janar 27 persona për vepra të ndryshme penale. Policia ka asistuar dhe gjykatat dhe institucionet e tjera publike e private, ku shkelësit nuk u janë bindur urdhrave e thirrjeve. Policia çdo ditë angazhohet me disa asistime gjykatave, kecit, agjencioneve të pronave. Për shkak kemi pas asistime gjykatave, kanë qenë 20 asistime që policia me kërkesë të gjykatave u asiston gjykatës themelore, asistime të përmbaruzve, asistime komunale që kanë qenë 5 raste. Veseli u bën thirrje qytetarëve që të vazhdojnë të bashkëpunojnë edhe më ngushtë me policinë për luftimin e krimit. Tashmë, policia rajonale Ferizajt ka arritur që të avancën bashkëpunimin me qytetarët, personat të ndryshëm apo qytetarët po i japin informacione policisë qoftë ato konfidenciale apo të hapura. Kjo ka bërë që të kemi një situatë më të mirë, nga që qytetari po bashkëpunon me policinë dhe informacionet e tilla kanë ndikuar jashtëzakonisht shumë në kapjen e personave të dyshim. Ne kemi pasur, siç e dini, kemi pasur vjedhje, disa vjedhje nëpër fshatra, po edhe në qytetin e Ferizajt, dhe qytetarët kanë dhënë informacione në vazhdimësi. Kjo ka bërë që të kemi më shumë informacione, të fusim në mosat fshehta persona të dyshuar që më pas janë identifikuar dhe arrestuar nga policia e Ferizajt. Policia ka nisur dhe një cikël ligjëratash me nxënës për vetëdijesim të rrezikut nga mediat sociale dhe për rëndësinë e ndërgjegjësimit të kujdesit në trafik.